të gjitha ato që kemi rreshtuar këtu, janë të gjitha ato që unë i kam provuar në kushtet e shtëpisë, të gjitha kanë qenë me rezultate shumë të mira. Kështu që do t'i ndajmë edhe me shikuesit. Si për mamat, si për shoqet, për të gjitha mund të provojnë në shtëpi. E nisim me këtë aromatizuesin, se duhet ta ndiejmë aromën e saj në studio. Të punojmë në aromë. Të punojmë me aromat. Fantastike. Shiko, do të përgatisim me Anxhin një aromatizues për shtëpinë. Duke e përgatitur në kushte shtëpie, po që shumë mirë vlen edhe për aromatizues banjoje, ambiente, salloni, kudo. Me produktet e shtëpisë. Marim më mirë pjesën për në banjo, vazhdojmë të parën për në banjo, pastaj vazhdojmë me kuzhinën. Atëherë kemi një kokër limoni, e ndajmë në mes, si të doni juve. Për së gjati i krijojmë ato ndarjet. Mjafton që të ketë hapësira për të vendosur. Okej. I ndajmë. Shumë mirë mund tjetë edhe si pas mundësive ekonomike dhe limoni e shila për lajmi. Ska problem. Dhe ka një aromë të theksuar. Atëherë, na duhet pak sot buke, që në zo shpi normalisht që nuk mungon. Sa më praktike ne, nuk po merremi me lungën. Më shpëtove një rrugë për të shkuar dhe në kuzhinë. Atëherë, hedhim pak sot, se cilës. Dhe shife e jep atë me njëra të reakcion dhe efektin që ka soda të aciditetin. Na duhet pak fara alkohol. Kjo për këtë reakcion që po shihni. Edhe pak aromatizues robash, shpargujt detergjenti, zbutësh, atë që përdorim për robat. Nuk ka problem. Bukur. Ja, ushtojmë brënda. Dhe përsa ko e lëm të qëndroj këtë, diku në ambient të hapur, në një cep të tualeti, marrë një aromë të freskët. E shikon vetë, sepse limoni pastaj bën atë vetvetin që i thithë të gjitha këto ingredientet që janë, da i ka, që nuk ka më vlerat e ti, që mbaron thahet, pastaj normalisht, po nga pëlqeu, e bëjmë prapë se prapë. Pra le dishma ngemi anës pjesës kimikateve dhe le ti përdorim. Por është mënyra më e pastër për shtëpin, për të mbajtur larg dhe mikrobet, gjëra të gjitha. Aromë e freskët në kushtet e shtëpisë me kaq pak produkte. Pra, çfarë na duhet? Na duhet limon ose lajm, atë limonin një shill, sepse më besoni ka një aromë më të mirë akoma, por ne sollëm për pjesën e shumicës. Në të do të shtojmë sodën, do të shtojmë zbutës rrobash dhe pak alkol. Kaq, vendoseni në një madje për ta zbukuruar dhe për t'i dhënë më hijeshi asaj mbajtëses së aromatizuesit. Kemi në shpinë. Kemi plot. Ambisata të tasat nuk na mungojnë asnjëherë. E vendosim në qoshe, diku aty, dhe do ta ndjeni që ambienti dhe këtu ndje aroma. Sidomos nëse zgjidhni për shkakun një zbutës që ka një aromë të theksuar. Me limonin tjetër? Atëherë kemi dhe pjesën me këtë çfarë tualet? Përsëri, e njëjta. Jo, më fal. Për në kuzhinë. Për në kuzhinë, për në sallon, për në ambient tjetër. E kemi mundjen gjithmonë tek pjesët e tualetit. Po këtu, çfarë do të shtojmë? Atëherë këtu ta kemi më përbërë sa më bimor. Sa më të pastër, se normalisht është në pjesën e ambientit të kuzhinës ku gatuajmë, qëndrojmë, mund të jetë ambient me fëmijë. E mësuar tani në kushte të virozave, e mësuar edhe me qepër, në fakt që hapim një kokër qep në ambientet ku kemi të sëmur me virozat të ndryshme, në mënyrë që përvetit antibakteriale dhe përthiset të gjitha viruseve dhe mikroorganizmave që qarkullojmë, me qepon, zgjidhim këtë pjesë duke mbajtur ambientin tonë të sigurt. Një të një, të uhedhim dhe sodën e bukës, normalisht e shikon veti në kryu se që ajo bënë. Dhe po të bëjmë një kalkulim për sa i takon aspektit ekonomik, na bie më mirë se sa më kënaqë kjo aroma këtu. Atëherë na duhet usulla e mollës. Po. Mund të ketë edhe usull, por si të takon shumë, nuk ka problem. Pak usull mollë. Dhe ky është një kombinim që po bën Anxhi dhe për pastrimin shumë mirë të ambienteve të kuzhinës, sipërfaqeve të pllakave, të yndyrës së pllakave të kuzhinës, shumë e mirë. Tu kemi karefilin, mendoj që të gjithë e dinë pjesën e karefilit është për aromat për të gjitha. Po. Ka qenë orbiti në kohën më përpara. Na njohin, besoj. Na e njohin këto veti, por për shumë i shëndetshëm për sa i takon mishrave. Dhe mishrave të dhëmbëve, po, është shumë për një aromë freskuese të. Kemi dhe karefilin. Ne, se si pas sa të duam, mund të hedhim, nuk ka nëjë problem. Në vërësi, se sa të fort e duam aromën. Atëherë, edhe kjo njëta gjë, si pjesa mund të vendosni në një tas tjetër, ose në një pjatë, nuk ka problem. Në kushtet në kuzhinë, mund të vendosni. Pjatë më dekoruse, ose në një mbajtëse.
Vjen? Aromë shumë e mirë. Ja u bën 2. Baruam me pjesën e parë. Te truket e tjera tani. E bëm aromën e ambientit, tani do vazhdojmë me